Pjesa e 5-dashur miq trotuar, bën gabim këta. Oni që nuk të thanë që do ishtë trotuar. Edhe të bënd ca pytje të cilat e meritojnë të diskutojnë në trotuar. Tema e diskutimit dashur miq, trashëgimtarët. Djalë babaj, apo trashëgimtari, në këtë kuadër, janë gati të rinë të sotën rastionit të marrin frenat e situatës ndorë, si të aspektit ekonomik në rastin e bizneseve familjare, apo dhe brezë rinë përgjithësi për të marrë frenat e vendit, duke folë edhe në aspekt politik. Votoni për Nevinën, Ervinin, Fjoralbën, Nonin, Agjirën, Alesjen, Oltin, Inën, Antonetën dhe Florin në trotuar në kuadër të trashëgimtarëve. Olti Curi. Do flasim me emrat përveçëm, përgjithshëm, do fenomen çat do nga unë. Olti Curi do duhet kur thua Olti Curi duhet që nga emri përveçëm deri tek fenomeni. Atëherë, është gati brezi? Brezi nuk është gati, sepse nuk janë gati të mëdhenj që t'i delegojnë brezit, gjithçka, pra nga biznesi, që nga karriera, zanati, e gjithçka tjetër. Qoftë edhe traditat familjare, sepse jemi një shoqëri e re me demokracinë, jemi një shoqëri që kemi shumë ike, sidomos nga njerëzit e shkolluar e të tillë, dhe është shumë e vështirë, jemi në lëvizje, dhe kur jemi në lëvizje është shumë e vështirë për trashëguar traditën, fut këtu brenda dhe bizneset edhe gjithçka tjetër. Oni është ata që ka marr frenat e situatës në dorë. Nuk e njoh në zyrë në orën 8 shumë mirë. Deri 4 dhe drejton gjithë pjesën e rëndësishme të kompanisë së tij. Por nuk do të flasim nga qeshoni. Oni do flasim për vete pastaj, ndërsa jemi gati për të marr frenat e situatës në dorë. Unë do them për sa i përket kësaj, pa dashur ta është Oni këtu, por nuk është ka lidhje fare me Onin. Po duke qenë se në Shqipëri është bërë biznes i ri, do të flasim për bizneset, dhe duke qenë biznes i ri, si në çdo vend tjetër të lindjes, biznes i ri ka patur edhe ndërthurje me politikën, me tenderat, me gjëra jo shumë të pastra, kështu që disa gjëra i kanë ekskluzivitetin baballarët, me lidhjet e tyre politike, me lidhjet me banka, me gjithçka tjetër, kështu që është shumë e vështirë për t'ia trashëguar fëmijëve këtë gjë. Pra është disa njerëz këtu janë formuar biznesmen apo kanë krijuar shoqëri të ndryshme në një mënyrë shumë specifike, jo në atë klasikën që është në Itali, për shembull familja Anjeli, familja të tjera, Barilla, edhe këtu janë krijuar familje të para. Po, janë krijuar. Jo, ka shumë të drejtë për atë që thotë. Ta të flas për veten apo? Jo, edhe eksperjenca juaj personale dhe eksperjenca ime personale. Do të thënë, janë marr frenat e situatës dorë? Ne vim familjen time jemi dy fëmijë, mund dhe motra. Motra ka qenë ekselent në financë, kam mëruar financë të London School of Economics, që është një nga shkollat biznesit më të mirë në botë, me notat më të larta. Dhe unë për shumë s'kam qenë një student excellent, për kam qenë një person që i kapja mësimet ose gjirat edhe pa lexuar shumë. Sepse kam qenë dhe më shumë me sportin, me futbolin. Po ti duke si tipi praktikës, po, edhe nga po, jashtë. Po, vërtet është. Si i letrave. Po, babai im thotë që ti kur shikoj ty ndodhem ngjason shumë thotë kam qenë i vogël thotë sepse dom kështu si tipi jot kam qenë. Është gati në familje brezi juaj oni? Tani brezi jon. Në shumë familje shqiptare shoh që shumë po marrin familjet më të pasura në Shqipëri. Shumë fëmijë nuk vazhdojnë biznesin familjar, vazhdojnë të bëjnë diçka ndryshe sepse nuk ndjehen komod tek biznesi i babait ose në rastin ndryshe nuk kthehen në Shqipëri, vazhdojnë jetojnë në Londër, në Amerikë dhe fillojnë nga bën diçka ndryshe, do të thënë me një kapital që i mundson babai bën diçka ndryshe. Disa të tjerë kanë parë që nuk e vazhdojnë fare këtë gjë, do të thënë kanë shumë energjizëm Elen, kurse 1% e vogël që un kam parë nga eksperjenca ime personale, që këtu futemi dhe unë dhe motra ime, jemi nga ato persona që përkushtojnë biznesin ton. Motra ka pjesën e financës, unë kam më shumë pjesën e marketingu, shqitjes dhe dizajnit. Brënda biznesit familjar. Brënda biznesit familjar. Dhe të dy neve, gjatë viteve, që motra mund të kete 7 vite, unë të 4 vite që mërë me biznesit familjar, shofin që biznesit kanë ngritje në atë që japim. Të më thënë, biznesit është rritur. Unë kam rritur në anën e marketingu, motra ka rritur në menaxhimin e financave. Kështu që në rastin tuaj mund të themi që juve keni marrë frenat e situatës dorë? Ne kemi marrë. Kalëm me kaq që të luajmë pak gjithë. Frenat e situatës dorë. Neve një kompani, siç po thash çfarë dhe Olti, ne jemi një kompani që jemi një biznes, por neve jemi se dim nga paktat kompania në Shqipëri që neve nuk kemi marrë asnjë tender. Ne nuk kemi marrë, domethënë, punë publike, kështu domethënë. Situata jon me atë shumë që është çikun ndryshe sepse neve domethënë fokusohemi vetëm tek kompanitë tona. Jo, se kishte kjo. Unë do të thoja edhe diçka tjetër.
Për shembull, nëse ju vjen tatimet kontroll. Po. Kam përshtypjen se Irfani i bën kur vjen, do të thonë se kjo është Shqipëria. Po, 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 nuk është juaj, po Shqipëria kështu. Jo, nuk është vetëm Shqipëria, nuk është vetëm Shqipëria, në gjithë botën kështu e ecet sa më pak, në sa vende më pak, disa vende më shumë. Por ne vetë se telefonatat ose goditjet janë Irfani i parë akoma. Nëse normal, nëse ndodh diçka, domethënë peshëm, them 90% e mbababaj akoma. Nuk diskutoj. Por ne me një kompani domethënë që s'kemi problem. As me tatimet, as jemi taksi paguese. Domethënë neve çdo shishe birë, çdo gjë që shesin thon e deklarojmë. Oni stop, në kuptimin që ajo që thet si përgjigje është që keni marr frenat e situatës. Po, po. Tani do doja me miqtë e mi, ndoshta nga Florgjini me gjithë tjerët për të treguar dhe gjithbrezi është gati të marrë frenat. Çka do të thotë? Florgjini, unë mendoj që marri frenat. Po dhe ti nuk je gati të hapësh të diellën Florgjini, ti i pari. Kështu që po bëhet edhe Shqipëria live. Është Shqipëria live Flori dhe akoma. Akoma, prandaj këtu mos edhe kjo, mirë, edhe kjo le të blej. Tu edhe prezantuesit janë 50-55 over. Tu i këtu është edhe prezantuesit. Edhe politikanët e rinj, doja ta shtria diskutimin dhe këtu janë njerëz që politikanët e rinj po i shohin te opozita re në parlament që fal Zotit po konkurrojnë edhe humoristët. E portokallis, domethënë, kështu që mos e hapin fare. Mos e hapin. Temën e politikanëve. Pastaj me radhë gjithë kush ka opinion se nivelet çesharake. Nëse do vazhdoja një koment pas asaj që tha Olti, shumë do ta perceptoni si delirancë. Unë mendoj që në brezin e sotëm ne thjesht duhet të pranojmë që çdo gjë evolon. Po. Për shembull, unë kam që një fan i madh, një fan së goxha i madh i një programi që ka qenë Dragon Den. Dragon janë të gjithë këta, le të themi, kokat e biznesit, dhe vinë të tjerë të cilët propozojnë ide të tyre dhe marrin mbështetje financiare. Mm. Po të kesh komunikim, po ta shohësh atë programe, shumë vëmendje ti kuptojnë që çfarë vlen në kohët e sotme është kontakti. Kështu që nëse ti i je fëmia i një supermarsi, sigurisht që ti ke profite shumë të mëdha, sepse ti gjërat i merr më gati, koha evolon, ti përshtatesh me teknologjinë, përpiqesh që ta zhvillosh atë kompani me kontaktet që ke, por jo s'ka lidhje me teori, kjo është një vërtetë. Ne po flasim nga eksperienca si e shoh dhe unë vetë. Mm. Por unë mendoj që një person, një njeri, i cili i merr vetë gjërat nga fillimi, mund të përballet më mirë me situatat nesër pas nesër, se sa dikush që i ka patur gjithkohon kohë krahët e ngrota dhe i merr gjërat të gatshme. Ah, okay. Do të thënë, kjo është paragjykim. Me pak paragjykim. Mendoj që është paragjykim. Me pak fjalë thotë, po rrafë vetë një, je më i sigurt se dikush që gjen gjërat gatshme. Është vërtet që vjen edhe sistemi e ka treguar me kalimin e kohës. Kur je, domethënë, vjen ka një familje. Aha. Që më thënë që ka ngrit diçka, e marrë së ndërë si fatkejsi. Pse? Që thënë jo, po ti do të ke vërë nga kjo. Po, sepse paragjykohesh. Jo, paragjykohesh nga kjo pjesë. Paragjykohesh ti për shumë lloni, e paragjykon ndër një? Unë jam paragjykuar shumë, edhe e kam vuajtur duke qenë njëri, por duke kalu kohën... Po normal që të paragjykohet se deli në televizion të thotë kam një shpinë një milion dolar. Normal. Ose ka bërë shakata. Ose ka bërë shakata. Jo, fati kishë nga sami person që jam qmime, po mbra një për llogaritje metra katror e kështu dhe i thash ai un thash s'kam çmim thash un se nuk e di fatikisht po ai m'jep një kështu ja thash u kon telefon dhe pastaj vun se ti do sepse ti e di sot gjithçka bëhet live. Do të thënë ka sajuar Real Dorexo. S'ka di. Ai ka dashur sot dhe vështirësi. Ona vështirësi që mund ta ketë për faktin se ndonjëherë është e vështirë emri babait. Është shumë imponues. Kjo ndodh futboll. Varet si më. Sa njerëz i babait. Sa njerëz e vuan. Jo, po siç ka bërë ty ai titulli, që ti mund të thuaj edhe 50 milionë edhe 300 mijë euro, se sa është fare. Pse këtu ka një treg, ka një interior, edhe kuptohet. Do të thënë, po pra, boni gati, sa do të themi ne, sa do të themi ne, çmimet janë tani Google i kanë dhënë opsione, fotografon divanin tënd dhe del kur stilista ka bërë dhe sa. Ato do merremi edhe kimetri katror. Po siç ty të ka penalizuar kjo, sepse në komentet kur doli ky lajm, kupton? Më u morën shumë me këtë. Jo, u morën ku është biblioteka. Dhe nuk u morën për shkak se duhet ishin marrë me gustat e tua, me gjërat. Ta lëm sot, ta lëm. Jo para gjykimit, ishin tek para gjykimit. Ke para gjykimit, para gjykimit, s'ka lidhje me onin. Shqiptarët ta them këtë, para gjykojnë, sepse fëmijët e të pasurve shqiptar nuk janë ato që ne shohim në lokalet më të mira, me ato shishet klasike Dom Perignon në tetash. Sepse ato janë vetëm maja e icebergut, sepse ka dhe shumë tjerë të cilët nuk bëjnë jetë luksi, por ndërkohë janë vërtet shumë të pasur. Dhe një pjesë e mirë e këtyre merr në bizneset e prindërve që janë ferma, janë di medicinale, janë gjëra që ne nuk i njohim fare, nuk i dimë sort dhe janë ndërsa para Marin Kosto, Oni dhe të tjerë të cilët dalin gjira karavan edhe natë para se gjira dhe gjithë paragjykimet tona. Ju vazhdoni votoni, keni parasysh vetë sot Graciano ka qenë ai që është kualifikuar kthehet javës që vjen, na është këtu Florgjini, e keni parasysh vetë numrat nga Shqipëria dhe nga Kosova, ja ku janë personazhet, bëhuni ju aktor, nxirrni këtë doni. Dhe ka edhe diçka tjetër. Po afrohemi në një lloj votimi që ju vet nga shtëpia
mund të hiqni ndonjë nga këta, edhe nga edicioni tjetër. Ky është sekret. Shpejt e shpejt, gjira. Po ti e the, unë doja të sigurtoja pak mendimin atë çfarë tha Flori, se me thon drejtën kur e ki babain ose nënën diçka shumë të ngritur në biznes, mendoj që fëmiu, sado që i ka profitet e veta, po prap nuk mundesh me arrit atë nivelin e prindit ta, se gjithmonë ka me qenë ai përmbi teje. Kurse nëse një person ne fillojmë një biznes tonin nga zero, ja mendoj që mui me arrit kogja më shumë me ata dhe rrafemi me jetën në një tjetër. E ka pikë. Jo, nuk është vërtet. Në sekond, ti kujtosh. Në qoftë se unë i themi pasur dikujt që ka 10 milion dollar, ai thot vetes i varfër para njerit që ka 100 milion dollar. Kështu që lufta, lufta për të arritur është më e vështirë ta fillosh nga zero dhe të kalosh sipër, sesa të kesh një Prandaj ka gjendje ti ka, por e ka edhe këtë gjë tjetër. Po se ka një kënaqësi se ti the që ti s'e kalon asnjëherë prindin, a the këtë? Që ti s'e kalon dot asnjëherë. Jo, nuk thash që s'e kalon, e shumë më vështirë. Prindi ka pasur vështirë ngrihet. Jo, po dhe ta mbash atë ku ta la baba, nuk është është më vështirë, po që ta kalosh, dhe ta kalosh, ta kalosh ti më thjesht se ta fillojnë nga zero. Ta kalosh, sepse ke një kapital, ke një kapital. Ta jap një këndvështrim tjetër përveç faktit që mua më pëlqen shumë ideja e trashëgimisë, unë nuk e kam nga i mat, po gjithë struktura e të trashëguar dhe trashgimin të doja që... Trashgimin si koncept më të gjërë, po, jo vetëm para. Jo vetëm para. Edhe brezi, gjithë brezi. Edhe brezi, gjithë brezi. Në fakt, unë mendoj që doa t'jap një këndvështrim tjetër, sigurisht që ato që thanë të qëndrojnë. Unë mendoj që është shumë e vështirë që ti t'jesh fëmia e dikujt të pushtetshëm ose dikujt shumë të talentuar. Se, sepse automatikisht prindrit, sidomos prindrit intelektual dhe të pasur, ty të detyrojnë që ti të ndjekësh të njëjtën strukturë që ta mban emri i familjes tënde. Pra unë mendoj që ndonjëherë, me që kemi Onin dhe po e marrim për shembull, jeta e Onit mund të qenë shumë herë më e vështirë dhe përgjithsisht shumë herë më të mdhaja se të dikujt që nuk e ka këtë lloj peshe të trashëguar nga familja. Pra, vetë prindrit e bëjnë këtë gjë, të imponojnë fëmijën që të vazhdojnë suksesin. Sa do të thoshë ti me jetë të vështirë? Dua të them që nëse unë dua të jem thjesht një artiste, po? Street artist, i matë në qofë se ka një kompani, automatikisht në kokën e vetë pretendon që unë do vazhdoj kompaninë e ti. Ka një logikë, po. Dhe unë kam lexuar dhe një histori të një biznesmeni shumë bilioner gjerman, që kishte bërë duke ditur që tre fëmijët e ti kishin interesa totalisht të ndryshme nga biznesi, kishte firmosur një akt notarial dhe kishte thënë përsa ko, fëmijët nuk dërhynin kur në kompani, shijonin të gjithë profitet. Në momentin që këta ndërhynin në drejtimin e kompanisë, automatikisht kompania dilte në shitje. Këtë e kishte lënë në testament pas vdekjes, sepse ka raste që njerëzit mund të mos jenë prirur në biznes dhe prezenca e tyre e dështon biznesin. Ama ke edhe raste të tjera, por por jam unë në fakt jam shumë me një figurë janë artistë. Jam me një mendim shumë ndryshe. Artistë të tjerë të cilës sakrifikojnë, strapacohen dhe kemi parë jo edhe më larg se sa pak kohë nuk dua të gjykoj një person që ka hapur një galeri. Po vetëm sepse mund të jetë i biri i filanit, shkojnë të gjithë mediat aty, të gjithë duan që ta pasqyrojnë, të gjithë e ngrenë në piedestal dhe ndërkohë nuk ka një kritikati dhe thotë, po më vlla, ky është një artist shumë i mirë, po ke edhe një tjetër që ti e gjen, nuk e di, në një skaj të kryeqytetit, atje jenë cep dhe vjen ai, hajde ta mbështesim që të hapi dhe ai një galeri. Po ti bash me të mirë tani, dhe armiqësi. Zgjuarësia ku është? Që ti të përshtatesh. Oni është djali i dikujt. Po nëse Oni nuk di ta menaxhoj siç duhet vëmendjen mediatike. Do kritikohet pafund. Parat e biznesit, edhe kompaninë gjithashtu vet, atëherë e ka fajin Oni. Por fakti që Oni ka këto profite, pra vëmendja e medias së shaqyr. Lecoj historinë. Se edhe ti sot për çfarë ke ftuar në intervistë në fund ditës, sigurisht ai ka karrierën e tij, por ama ka edhe një background gjithashtu një mbështetje të madhe familjare. Atëherë historia marr sput ose Oni nuk ka interesin e biznesit, do të thotë që Oni ka diçka. Oni se kemi me ty për rregull. Ka diçka gjë tjetër se e di se dua ta cek këtë pjesë, të gjithë fëmijët e atyre të cilët kanë biznes dhe janë investitor, futen në universitete, futen në gjimnaze, futen në tetë vjeçare, të cilat për të ruajtur atë motra ti ka marruar ekselente edhe këtë ditë. Po pra, por ama e ka marruar në London School of Economy dhe në London School of Economy shkojnë fëmijët e të gjithë kokave të biznesit. Kështu që praktikisht je pjesë e networkut. Po kemi mesatar nuk shëllot atë. Ka kriterë. Si do të mesatar të paraqykime, para mund të fitosh ndonjë burs. Paraqykime, vështirësi ka çdo njeri në këtë jetë.
Unë jam shumë e sigur që vështirësitë e Onit nuk krahasohen fare me vështirësitë e njerëzve të tjerë. Oni ka pasur shumë të thjeshta. Tani, ti je paragjykuar, është diçka që ndoshta të bën të ndihesh i keq, ndoshta të mos shijosh maksimum ato para që ke, atë luks që mund të shijosh. Por ama në krahasim me DK, të lutem ta përfundoj pak, të lutem. Por në krahasim me DK që nis nga zero, që duhet mendoje për të çuar të ardhurat e familjes, që duhet mendoje të duket bukur, mos ta tallin të tjerët, mos ta bullizojnë në shkollë, të mendoje që të bëj diçka që i pëlqen familjes, po që pëlqen dhe vet, po që bën dhe lek. Këto vështirësitë e një personi të tillë, po një personi të tillë janë shumë më të mëdha dhe nuk kanë fare krahasim me vështirësitë që mund të ketë Oni. Oni është shumë e fat. Oni është shumë e fat, po të flasësh domethënë tani për paragjykime, tani ok normalisht do ketë nuk do t'i shkoj vaji jeta Onit, ëh, dhe për këtë kam përshtypjen është shumë ndërgjeshëm ai dhe kushdo tjetër. Mos të kapim më atë gjë. Ne po vetë diçka. Dgjoj. Gjira dhe Flori than diçka që në rast se gjëja arrihet me mund të shijon më shumë. Ti gjysmën e mundit e ke gjetë gati. Këtë do të thosh të pak gjëra. Jo, oni kështu thon me shumë, pak shumë. Që domethënë, okay, oni do të push oni, se vetëm të thon me. Po oni keni këtu tani. Okay, rast oni keni tres gjymtarin. Domethënë. Ore oni unë kërkova që kërroi jetën se oni kisha qenë. Po. Je. Po. A më falësh, problemi kam. Jo, nëse oni për vete po vlan. Do të gjesh fatmir ose oni. E kisha pas domethënë. Ti problem që gjithjetën. Jo, thash të kanë lënë vetëm shumë gjëra. Ti si shef oni, se si si shef si djalin e babit apo si trashëgimtar? Ti si jo, unë nuk është që kam shumë, domethënë, informata për jetën e Onit. Po mirë, ai çaj një ftit. Po do doja pak të lidhesha me Antonetën që tha se jeta e Onit është domethënë shumë e thjeshtë se sa për e tjerëve. Unë nuk mendoj këtë gjë, son faktikisht mendoj që sa më shumë lek ose sa më shumë biznese që ka një familje ka aq më shumë probleme, me thon drejtën. Okej, nëse njerëzit e thjesht kanë probleme që smujnë me a krahasohen dot problemet që kanë atë njerëz të thjeshtë ato me problemet. Ato janë probleme, problemet e njerëzve të thjeshtë janë probleme shumë të mëdha. Këto njerëz që s'kan. Po jo, jo, të krahasohen. Kam një pyetje. Po. Për këtë normalisht probleme janë të ndryshme. Tarish diçka, ne mund së është e thjesht, më me vështirë është të mbash diçka. Po, po, Qkosh, oke, para së dhe para gjykimit, qkosh, të marrë shirok, qkosh shpi, pas të flesh gjumër gjithë tjetë. Po kur ke 1500 veta në punë, e pas të gjithë më njërën, që si ti marrë rogë gjitha veta. Qa, shko? Shko, oni, tani, ato 500 veta, ato 500 veta nuk i menaxhon ti, e 1500, falj. Nuk i menaxhon ti, ti ke dy persona që i ke drejtor, po ti, a ke persona që... Jo, jo, po ti nuk i menaxhon në mënyrë direkte. Më falj, nuk i menaxhon në mënyrë direkte. Po se mori rogën, ku të shkëte, pronaj po të drejtori? Po më më mirë, po në përditë më ri, më vi unë nuk po të parë që këtë farës, do mos më të rritë në shqiptarë, që në ata një e besi nuk me në shti direkt. Sa më shumë njërë zveta më punke, sa më shumë mundësi ke, sa më shumë qef do bërë, sa më shumë stres e ke. Po për problemet të mëdha do të shkinte ty, po për problemet e përditshme, ata shkojnë të drejtori që ti ke caktu. Jo që të komani shkon vaj. Si pike e përgjigjet e fshatarve që ti je duke ngrën buk me lekët e tuja, thonë, pse hanti se njerëzit s'kam bërë? Jo, unë nuk përpara gjykoj asë njëri. Jo, jo, juve, e jo, s'ka lidhje, njerëz parë një këtu, s'ka lidhje fare. Suksesi, suksesit është të bërë si gjynat, njerëzit s'kam jo, për që lidhje ka gjynat? Po po them, tani tu ashtu që ka para gjykim. Po para gjykim, që të gjë njerëzit. Tani, nuk ka lidhje fare në... Jo, dy sekonda tani, për pjesën e pata vetëm e të pjesën e para gjykimit. Do të thotë, para gjykimi ke sot. Edhe nëse ti ec në jetë se je vajzë dhe thon që je dashur e njërit, edhe sepse mund të kesh babain e pasur, para gjykimi ka për çdo gjë. Nuk ka lidhje kjo tani që un po mendoj. Po çfarë ta vrasin atë që? Po nuk ka lidhje më po ti bravo që vën kut. Edhe un do doja shumë të isha në vendin e ati. S'mund as të bëshaja. Po çfarë? Nuk po e gjykoj atë. Ne po them që s'ka nevojë. Ne vina do flasësh ti. Po pret mbaron gjithë njerëzit. Ne vina dhe pastaj se ti do më të lë hapësirë. Jo, okay, domethënë unë. Ora je gati të marrësh friends tua se ti çon si politikanë të ardhshme. Jo, nuk kam fare interes për politikën edhe nuk kam fare. Bravo. Dhe pastaj përfundojmë politikën. Jo, okay, patjetër, ju faleminderit edhe ndoshta edhe një çastë më ngjallë të interesit, po për momentin nuk kam interes të orientohem në atë. Për temën çaj deke për temën. Tani për temën praktikisht kam përshtymin se pjesa më e madhe bijem të gjithë në të njëjtin mendim. Që? Që pa diskutim më shumë e kollajt që edhe të paraqykosh, por pa dashur të hyth shumë në thellësi jetës së Onit, po marr një shembull të përgjithshëm që kur ke mundësi nga familja, është shumë e kollajt që të dalësh në dritë. Është pavësi personale, pastaj që ti të hedhësh në erë çdo gjë. Por ka dhe shumë njerëz të tjerë që nga hiçi kanë arritur të kontrollojnë kompaninë, kanë edhe shumë njerëz të tjerë nën vetë në kuptimin jo teori, jo teori. Vita,
Kështu që unë do ndalesha tek zotësia e individit për ta kapur momentin dhe për ta shfrytzuar situatën. O brezi, o brezi, të cilin ju e përfaqësoni. Po brezi para gjithë. A jeni në gjendje, a jeni gati verifikuar? Ke pafund raste që individi shumë të ri në moshë ja kanë dalë ban të jenë shumë herë më të zotët na sjellin disa ide shumë herë më të përparuara. Atëherë ne vina familja Anjeli. I largoi gjithë njerëzit Xhani Anjeli. Të gjithë familje dhe i çonte rrogat nëpër shtëpi, në vilat, pasurie papar, dhe familja fatkeq mori një, secili mori një rrugë, rrugë artiste, rrugë përfundua dhe keq sepse vran veten, diçën e pa ndodhi. Berlusconi, të dy fëmijët e Berlusconi janë shumë suksesshëm. Pier Silvio po bën një televizion, vazhdon të mbajë televizion shumë suksesshëm edhe pse interneti në Itali dhe emisionet YouTube janë, do të them, kështu që nuk duhet dy raste, janë raste. Kurse në showbiz është Adriano Celentano, që nuk që njihet me si këngëtar, si prezantues, por ndërkohë është një njerëz që është marrë me biznes showbizi egërsisht dhe ka prodhuar, prodhon gjysmën e këngëtarëve, ndërkohë fëmijët e tij kanë mbajtë larg, ato donin gjithë jetën të bënin se babai i tyre, dhe gjithë jetën kanë qenë dy fëmijë, vetëm njëra është rregull, tjetër me depresion, vin pastaj lesi. Manos, unë do të thotë që nuk ka një rregull që ne ta caktojmë, që bëhet kështu. Unë do të thotë 10 minuta, 10 minuta e fundit të trotuar, përqendroni dhe votoni nga shtëpia. Ktu e keni njeriu që nuk do doni të keni javën tjetër. Unë do të them shumë shkurt, unë nuk jam dakord me një pjesë të konsiderueshme të të rinjve shqiptar, të cilët janë të bitë e këtyre të pasurve, të cilët unë i kam parë, jam rastisur, i kam parë në rrjetet sociale, sa ka përgjigje ata. Po pra, është kjo Rich Kids of Albania, që dilen me Rich Kids of Albania, domethënë fëmijët e pasur shqiptar, të cilët postonin pjesën më luksoze të tyre dhe më të keqe. Jo, të tyre, të tyre, të tyre. Jo, jo, të tyre, të tyre, të tyre, të tyre, të tyre, të tyre. Dhe ato janë fëmijët, dhe këtë e them, si me parajgjikim, si parajgjikim, janë fëmijët më arrogant, të cilë kur ti ullësh në tavolin, të tregojnë se qarë lekë është merë ti, sa famë ke ti, sa do patë. Një pjesë për tyre të cilët janë pjesë e këtyre faqeve më ndonjë. Mua s'ka morë që këta morë. Gjithë dhe ka nga qëtë. Mua Manush, ka një pjesë. Ka pas raste, unë e kam mënduar të gjëve të në drejtën. Po mi Manush, tani, a do, unë do të mendimin tim se ka pas të rrështë, jëmë të unë tani. E si vetë që shumë vetë të mendimin tim. Unë të njëtin, pa i pas dhe me onin, por që kur unë kam... Që kur unë jam futur në pjesën e showbizit dhe kam kontaktuar me Onin, mua më ka bërë shumë përshtypje. Si rallë herë, Oni, të këthem përgjigje në minutë, shkruan mbi nga në gramatikor gjithë që të gonë që është një djalë i arsimuar. Kam shkuar në... Gju baba vetë miliona, ma dhe gju është... Po mime mund t'i harxonte, po ndërko shkonde dhe... Ore, ka dhe që se pësojnë, më duke shkonde në përpapet e Londës, i kemi parë fëmija shqiptarët e cilë kanë shkuar atje dhe s'kan studiuar, po kanë bërë qef. Ndësa Oni, Alessia dhe 5 minuta kanë gërë. Mendoj që tani shtë është nga zero, sigurisht që është sukses. Po dhe ta mbash do më thënë... Zemra t'jen biznes, kapi dyqan ti. Të lënë në trashgimi, do më thënë prindrit, mendoj që është realisht është sukses, se mund dhe ta fundosësh. Do dojë një trashgimtar në kra? Si trashgimtar? Një djalë që është trashëgimtar një familje djalë. Kështu të qesh. Shqip gjë do doja, doja. Si të duket? Po tani do marrim gjithë ato që meritojmë, kështu që. Si ne pagoni. Votoni për adresën e Thapel, do marrim çfarë meritojmë. Fioralba Fonari, kjo rri në fund po ka gjatë vezeshme. Dy fjalit e mia. Jo, edhe unë fakt ndjek linjën e mendimit që kam nga krahu im i djathtë. Oh, që keni pozicionuar ju. Po ti me ina u çaku në një grup të imë. Ishte rastësore. E tash grup. Bashkë me Inën dhe Nevina me Antonetën. I ka jo, faleminderit, unë nuk favorizoj se pa i zotin boll më bën kokë po gjëra që i thoni ju dhe si themun kurr. Jam rregull me Aleatin Antonetën. Bum. Jo, isha do të thëshë tash edhe pak të linjën e mendimit që Ceku Flori, Gjira, Ina, shumica siç e thashë. Ina pa lën fund. Zemra ia jote na duhet të kryej. Jo, tani 2 sekonda. Edhe unë do doja që të prekja pak të pjesën që shumica e fëmijëve që janë trashëgimtar, të supermarketëve të suksesshëm, jetojnë në nënpritshmëritë të tjerëve, në sensin që jo vetëm familjarët, rreth shoqëror, por edhe njerëzit edhe më tej, domethënë ka një farë pritshmërie që minimale ata arrin të mbajnë statusin që kanë arritur të krijojnë prindërit e tyre. Dhe shumica e këtyre fëmijëve shkojnë ose drejt shturjes, o deri në grada edhe më të rënda në depresion. Pikërisht sepse ndoshta nuk e gati për portokallin ti, je gati për portokallin? Si dua portokallin? Si do? Jo. Them si shkall karrierë. Prandaj e thash edhe atë që kanë presionin e prindërve. Është ande nga kënga ajo çka. Po kjo deri albumi një herë me MC Kresha. Ja kanë shtri rrugën në drejtim tjetër. Ale dale se unë do dal me këmbët e mia. Por mendoj që ti je një supermarket i suksesshëm nuk është detyrimisht të thonë që ti t'jesh domethënë fëmia i dikujt të kesh një kapital caktuar sepse siç i thon asaj jo 2 sekonda të luan, siç i thon asaj shpresë gur gur bëhet kalaja. Mund të bësh një kapital shumë minimalist, dhe duke menaxhuar marketingun,
duke qenë inovator, duke pasur iniciativën që ti të fusësh diçka të re, të mund të kthyesh po edhe njëri. Ashtu siç po bëjmë ne me njërecin. Jo, jo, kesh imazh mirë, jo të njëri. O, nisëm me dhënë për të vënë kafa. Kemi edhe 4 minuta. E ta themi Johnin. Një pyetje. Po, e di sa paragjykon, jo, ashtu paragjykohen shumë. Cilët? Po jetën e natës, do të thënë dhe gjithë shpenzimet, se ne i fusim njëri kallu biznesmen. Po pare që harxojnë pa mëshirë, fëmijë politikanësh dhe fëmijë gjyqtarësh, prokurorësh. Po më fal, edhe ato, ato kanë krijuar këtë ide nga qenë nomiziat, jo thjesht nomizi. Sepse shkollat e shtrenjta, vendet e shtrenjta dhe janë gjithë grup. Po biznesmenit, sa do të jetë i suksesshëm, ka lekë vetë në shpirt, ka lekë vetë. Kur shikon që karta që vërtet ka kanë lekë vërtet. Do të thënë vërtet unë kam parë të shikoj të fura që vjen të politikanëve, shumë nga faturat që paguajnë, sidomos atyre politikanëve që kanë realizme. Është dhe nami i këtyre. Janë aq të qetë dhe nuk i shpenzojnë ai shumë ato para se për të thënë të vërtetën me këtë muhabetin e OFL-s. Po ja, gjithë ato sytësh me gjëra. Vetëm diçka me deklarim. Mendoj OFL ja mund të trashëgimia. OFL-ja është tallë e madhe që ta mendoj që se sa do mund fëmijët ta mbajnë ato trashëgimi e ta shtojnë, ka shumë të bëjë edhe se sa ka investuar prindi jo vetëm në paratë tek ai fëmijë, po edhe në vlera të tjera. Ajo është gjithë çelësi i suksesit. Dikur ka qenë kur fëmijët e parë shkoan studion në Angli, të këtyre pasanikëve, dhe një mikesha ime u kthye, dhe i tha babës vet, ti që ke pa buks më, se po shkoj atje dhe pa, kishte një shoqe që jetonte bashkë atë. Ajo sa herë që dilte kishte bler një gjë, një orë 180.000 euro. Mos rusë. Dhe pa pik kshu, ishte ruse dhe u ka një shoqë që ishte kshu. Është dhe biznes në politikë dhe më thot, as sa i pasur duket vetja, sa i kin Monte Carlo e marrveshja mi. Që i kam i marru dhe i fatë. Oni të lukë. Oni ti ke thënë parë se 2 vitesh që do bësh për këtë gjë. Kjo që vetë ishte si person që shif, po shifte një film televizor dhe një film erotik dhe pastaj shifte nusën e vet, po sa sa e kishi. Oni, ti ke thënë para 2 vitesh që do bësh presidenti i Arsenal. Ta them atë. A pa zhgjimi njerëz që fillojnë që domethënë që në që kur ulemi nëpër studio, që kur ecim rrugës, se njerëzit u kujtojnë se çdo gjë që bëhet mund të ketë ndonjë gjë mbas ose kështu domethënë. Kto fillojnë një para zhgjimet. Ku e shijon më shumë jetën, këtu apo jashtë? Se ti njësoj xhepin e ke plot do të rast. Jashtë? Jashtë. Ka kufi jashtë. Normal nuk është kufi, tani ta shpjegojmë atë që thash para Olti për punën e reklamës. Nëse un dal në media se përplas njëri me makinë, nëse bëj ndonjë gjë në skandal, ajo është një problem i madh. Nëse un kam dal në media sepse kam dhënë përshtyme për një hobin tim, kam dhënë shtëpinë time, një makinë time ose diçka tjetër, është domethënë një shije personale që nuk është se do. Edhe për gocat ke dal me thënë drejt. Nuk është se dëmton njëri, por ndonjëherë ti shef njerëz famshëm si Paris Hilton, kur nuk ja varmër media, ç'a bëjnë pastaj? Bëjnë skandale, futen atë 3-4 muaj në burg, që të marrin atë vëmendje në media. Ajo, por varet si ti e kthen këtë famë. Unë kam munduar që famën time e kthej në marketing për kompanitë e mia. Edhe puna është nëse unë tani nxjerr, nëse unë nxjerr tërkohës në Instagram ose Facebookun tim reklam për kompanitë e mia, si do të bëjmë follow? Unë tani bëj nxjerr jetën time që njerëzit janë të interesuar dhe të influencoj. Ke dy të drejta për të bërë zgjedhje këtu. Pa. Një gocë për marketing kompaninë tënde midis bashkëpunëtorëve tona, këto zgjidhje, dhe një gocë për një darkë romantike miqësore, këto zgjidhje. Shpejtë shpejtë në fund të trotuar. Miqësore, romantike miqësore. Miqësore se t'lini ju? Për marketing do të fal se kemi Ina. Ta gëzosh. E zgjodhe Ina? Ina sepse Ina është shumë e hapur. Vetëm Ina ndesh atë nuk e zgjedh dot se ka filluar punë si marketing. Zgjidhje tjetër. Ne po flasim në rreth atij. O do të jetë romantike se ose do të jetë romantike. Ose do të jetë një kanë direkt e darka romantike. Të darka romantike do të jetë Alese. O prisa ti këtë tjetër. Edhe këtë. O prisa ti këtë tjetër. E bëm çifti këtu para përputhjes. Diçka. Çfarë pe Alese? Çfarë pe Alese? Si e shet birën ai ke zgjat gabim. Ajo me shitë birë. Jo, po është një blonde e bunë ata. Përse përket. Një person që ka filluar biznesin vetë të gjitha e ka shumë të vështirë ta delegojë në edhe pse është fëmia vet, nëse ai nuk është i aftë. Mos kujto sot se është e thjeshtë ta delegosh. Në kompaninë tonë kemi shumë të rinë se babai më pëlqen më thon njerëzit rinin që cilën firma të reja. Por nëse ne do ishim gati do ta delegonin. Un kam shumë miq të babait tim. Sot tek kësaj dite ata fëmijë domethënë kanë vënë pozicione shumë të ulta sepse nuk mendojnë se ata janë gati për atë punë. Oni rrofsh që ishte sot kene por. Kësi. Na duhesh ti në një tjetër trotuar, bashkë me Alesin, hajtemi të dy, në një tjetër trotuar të tipit trashëgimtar, por në kuadër politik. Sot s'kemi më kohë, ishte gjithçka për trotuar. Vazhdoni votoni, ja ku janë personazhet, ja ku janë emrat. Qëndroni me diell keni jo, shihemi javës tjetër. Faleminderit të dy.